Atëherë, sapo ndoqën drejt për së drejtë këtë prononcim për gazetarët të kryeministrit, do të nis veriu zoti Talat Xhaferi, më njëherë pasi ai ka votuar. Un jam në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Linda Karadagu, e cila ndjek më nga afër këto zhvillime sa takon zgjedhjeve sot të dyfishta. Linda, të përshëndes. Dua ta nis pak nga ajo që sapo e tha në fakt edhe kryeministri zoti Xhaferi për pjesën e pragut të 40%. Pra, kërkohet kjo pjesëmarrje në mënyrë që të quhet i suksesshëm i gjithë procesi i zgjedhjeve apo jo? Çfarë ndodh nëse nuk arrihet pragu i 40%? Në fakt duhet sqaruar Sibor se sot këtu mbahen dy palë zgjedhje, pra mbahen zgjedhje parlamentare dhe raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale. Që zgjedhjet presidenciale të kenë sukses sot dhe Maqedonia të zgjohet nesër me një president, duhet që pjesëmarrja të jetë jo më pak se 40%. Nëse pjesëmarrja nuk është të paktën 40%, atëherë zgjedhjet nuk janë të vlefshme, do të duhej që të përsëriteshin përsëri zgjedhjet presidenciale me dy raunde, siç ndodh këtu zakonisht. Ndërkohë që zoti Xhaferi bëri thirrje që qytetarët të ndjejnë dhe të zbatojnë procesin demokratik që do të dalin, të votojnë dhe të japin vendimin, verdiktin e tyre nga do të shkojë Maqedonia e Veriut. A do të shkojë drejt Evropës, integrimit evropian, vazhdimit të rrugës të integrimeve euroatlantike, apo do të orientohet duke bërë hapa mbrapa drejt lindjes, drejt Moskës, që do të ishte vërtet fatkeqësi për këtë vend. Ndërkohë sot, si që dim, janë diku rreth 1.8 milion votues në më shumë se sa 3.360 qendra votimi. Kanë filluar në fakt që në mëngjes, në orën 7 të mëngjesit, qytetarët të votojnë, mbyllen në orën 19 të mbrëmjes dhe sonte në mbrëmje do të dim edhe nëse ka pasur sukses letemi votimet për zgjedhjet presidenciale dhe do të shohim se cilin nga kandidatët Gordana Siljanovska, Evo Mros, apo Stevo Pendarovski LSDM-s kanë fituar, ndërkohë që në zgjedhjet parlamentare dim që shqiptarët shkojnë të përçarë në dy grupime dhe këtu kemi Frontin Evropian i drejtuar i udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Alia Meti, të cilët e kanë theksuar, përcaktuar, e kanë të qarë që lufta po bëhet për orientimin pro-evropian dhe pro-perëndimor të Maqedonisë së Veriut. Duhet të ritheksuar gjithashtu se çështja nuk është çështja thjesht për të zgjedhur një qeveri pas këtyre zgjedhjeve me 61 vota, saç është minimumi i domosdoshëm në një parlament me 120 vende. Në fakt është më e rëndësi që kushdo që fiton të ketë një shumicë që do të shkonte tek 2/3, shumicë le të themi të dakorduar për ndryshimet kushtetuese. Duhet theksuar gjithashtu se VMRO-ja, partia e cila ka avantazh, është thënë tashmë dhe është parë edhe në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale, është ajo e cila i ka bllokuar ndryshimet kushtetuese duke bllokuar në të njëjtën kohë edhe rrugtimin evropian të Maqedonisë së Veriut që është në një paketë me Shqipërinë për sa i përket rrugës evropiane. Ndërkohë, po kështu VMRO-ja, nëse do të fitonte, ka paralajmëruar se nuk njeh marrëveshjen e Prespës, është kundër traktatit me Bullgarinë, ka vënë në dyshim marrëveshjen e Ohrit dhe vetë slogani i tyre është Makedonia po ftohet në tvoja, që e përkthyer do të thotë Maqedonia përsëri e juaja, që nënkupton se ata dëshirojnë të kthejnë kohën mbrapa dhe sipas tyre t'u kthejnë Maqedoninë maqedonasve. Po si bërë. Linda, kur flasim për këtë zgjedhje dyfishta, kjo është herë e parë që ndodh në Maqedoninë e Veriut apo jo? Edhe për ne, duke qenë ky raportim është i tillë dhe ndonjëherë ka edhe konfuzion sa i takon zgjedhjeve për president dhe pastaj për parlamentin e ri të vendit. Më thuaj pak si qëndrojnë pjesa në balotazhin presidencial, VMRO mes LSDM dhe pastaj për pjesën e parlamentit, ku qëndrojnë shqiptarët mes Frontit Evropian që kryesohet nga Ali Ahmeti dhe pastaj koalicionit opozitar Vlen? Në fakt, në zgjedhjet presidenciale, ne dim që në blokun shqiptar, Bujar Osmani pati një fitore me më shumë se sa 35.000 vota, më shumë se sa Arben Taravari i Vlenit. Ndërkohë që në kampin Maqedonas, Gordana Siljanovska kishte më shumë se 2/5 e votave të Stevo Pendarovskit të LSDM-s. Paka shumë, ajo që dim tani është që Gordana Siljanovska e VMRO-s është sigurisht e avantazhuar, qartë e avantazhuar për të fituar në këto zgjedhje presidenciale. Por,
Vota e shqiptarve, në fakt pjesëmarrja e shqiptarve, po dhe vota e tyre, është vendimtare për të zgjedhur një president ose jo. Sepse nëse shqiptarët sot e bojkotojnë votimin për zgjedhjet presidenciale, nuk arrije 40%. Po kështu, nëse shqiptarët nuk votojnë për Gordana Siljanovskën, po flas koalicioni opozitar vlen, nëse nuk votohet për të, përsëri vështirë që mund të merren ato vota që duhen për ta zgjedhur presidente. Në çdo, do merren nga tamarësh, si thon këndej. Do të thon, në që Maqedonia nesër të ketë një president, do duhet që shqiptarët të votojnë. Pra varet nga vota e shqiptarëve. Në zgjedhjet parlamentare është qartësisht gjithashtu që VMRO-ja është në avantazh, nuk ka dyshim për këtë. Dihet gjithashtu që LSTM-ja, Partia Maqedonase e drejtuar nga Dimitar Kovacevski, ka qenë kryeministër deri tani në koalicion opozitar me Bashkimin Demokratik për Integrim, ka një rënje të ndjeshme, rënje goxha të ndjeshme. Por gjithsesi ka pasur raste në historikun e zgjedhjeve në Maqedoni që LSTM-ja ka marrë më pak vota se sa VMRO-ja dhe koalicioni megjithatë është bërë nga LSTM-ja me Partinë Shqiptare. Mund të ndodhi njëjti fenomen, e gjitha do të varet sot. E para, sa a do të arrijë VMRO-ja të marrë atë që pretendon, 61 deri në 64 deputet, që do të ishte vërtet e rrezikshme për Maqedoninë e Veriut, a do të bjerë LSTM-ja më shumë se sa çka rënë deri tani, pra a do të reflektohet ajo që ndodhi në zgjedhjet presidenciale edhe në votimin për zgjedhjet parlamentare, dhe ajo që ka më shumë rëndësi, cili do tjetë numri deputetve shqiptar, që duhet ritheksuar janë të përçarë në dy grupime politike. Pra, a do tjetë ky numër mjaftueshëm i rëndësishëm për të përcaktuar se kush do ta qeverisë Maqedoninë e Veriut. Ritheksojmë që këtu ka pasur periuda të arta për shqiptarët, siç ka qenë për shembull 2002 me 36 deputet, ka qenë 2020 me 32 deputet, por ka pasur edhe periuda të hidhura, dështimi, ku shqiptarët për shembull në 1994, si rezultati i ndërhyrjeve që u bën në bllokun politik shqiptar, morën vetëm 21 deputet, ka pasur edhe 23 dhe 27 në zgjedhje të tjera. Kjo vot shqiptare, sidomos ose në të dy kampet shqiptare. Se përsa mund të bëhet fjalë një përafrim në numër të deputetëve shqiptarë që pritet ulen në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Në fakt, si bëra, parashikimi shkon të pak nga jo që nga kanë thënë, duhet të ritheksuar që këto nuk janë shifra zyrtare, nuk janë shifra të dhëna nga autoritetet, që të mos konfuzojmë edhe shikuesit tanë. Nga jo që ne nga kanë thënë nga burimet tona, pritet që numrit i ediku nga 32 në 34, kjo është margjina. Ndër të cilët, është e qartë tashmë që Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Fronti Evropian i Uthequr prej ti, ka avantazh në këto zgjedhje. Ajo që mbetet të shihet sonte është sa do të jetë ky avantazh. Pra, sa do të jetë diferenca midis Bashkimit Demokratik për Integrim, Frontit Opozitar, ndjes, Frontit Evropian të Uthequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe grupimit ose grupit opozitar të quajtur Vlen. Kjo diferencë do të jetë shumë e rëndësishme edhe për negociatat për qeverinë. Dua t'ju jap edhe një fakt, një kujtesë historike që është shumë e rëndësishme në këtë rast. Në 10 palë zgjedhje që janë mbajtur këtu parlamentare, të 11 atë mbajen sot, ka pasur një rast në vitin 2006, kur ka pasur një përpjekje të njëjtës parti, VMRO-s, për të bërë koalicion, jo me Bashkimin Demokratik për Integrim, që kishte dalë partia e parë, me një diferencë të qartë me Partinë Demokratike Shqiptare që kishte dalë e dyta, dhe e bërja të koalicion, por nuk arriti të qeveriste as 2 vjetë dhe u detyrua të shkonte në zgjedhje të parakoshme, sepse ajo që ndodh pas pastaj është bllokimi i parlamentit dhe aq më tepër miratimi i ligjeve që kërkojnë patjetër sipas kushtetutës, ligjeve edhe marrëveshjes së Ohrit 2/3, pra kërkojnë diku te 80 e ndoshta pak më shumë vota të deputetëve në parlament. Kështu që nuk ka funksionuar atëherë dhe vështirë të mendosh që do të funksionojë tani. Linda, faleminderit për raportimin deri në këtë moment. Sigurisht do t'i përsjellim edhe në vijim se çfarë ndodh hap pas hapi, minut pas minuti në zgjedhjet e dyfishta që mbahen sot për parlamentin e ri dhe presidentin e Maqedonisë së Veriut. Faleminderit.